Se unë e bëj? Unë mamin e bëj, mamin e babin? Ja! Hane, hajte në rëmi gjësh veta. Unë shi Arditi, këtë dojnë martëm Arditi. 4. Ajde, martëm, oke. Egzon. Tjetër edhe? Jo, Egzona është me mu. Unë Egzona. Po, dhe ka dalë. 1, 2, 3. Ikli është. 6 të gjërë. Edhe natre. 6 të gjërë. Por pra 6 veta, për në? 3 dhe jo 3. Ani net 6. E thasht i misi dikuj ka armi alimtorë. Unë jam mami, babi dhe ju një kalam Ardit. Po, jo, kështaj që do të më martur. Ardit! Që kjo në të njëve ti? Jo, në e kena gjatë më dukëra. U, po një me posë dhe gjusha të si. Në e nga tradicion. Gjush? Qumë, shte interesant të gjoni. 3? Ja, shumë. Vash për që... Jena ka dhe tu, shushan dhe tjetër. Sa mi, ti tu... Nona, nona, baba, qyshi, djali. Qikë, të li grupë të bënë mamë. E, ju në pëjsonit. Mamë, po mamë. Ina? Po ti e ma e vëllë. Oke. Këti nëmet? Ina dhe Samedi. Ina dhe Samedi, po... Shko thiri qikin dhe Samedi në vinte. Dhe në mëllin. Skenarta, Mja është në barë, thuj, për ju presën. Munohën për për skenarit. Për skenarit. Këtë me thonë për u besa tu, është ka dollë me atë qikën në aty një. E, nuk... Qysh? A, Samedina këto... Albiotin. Samedin, kërën për bërë një qikjo? Se unë si adho Samedin gjithë kujna? Egzonën. Egzonën. Adhore, rëtë bëjmë Samedin. Gjirë shikëto. Këtë li vëgjë njërë se jemi e vetëm në dupe. Nuk bëhet i kli qëllos për atë lëjtë, vajza. Ishë nga menja. Për atë vajzë, nuk bëhet i kli qëllos. Edhe pse, do në shumë e shumë gjeste që ka kuptu dhe Luani. E vërtet, dje se të thash, me kam këthy asi herë, asi dhe i gjë e për i fjarë. O, dje, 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 dje. Për i fjarë që thash e për i si reagur. Po. Dhe një kena me... Me bëndi qka me djallin të tënë që u hajdi të bëndi të rrëgjë. Hajdini, ej! Unë ashtë të. Hajdini. Ty ke në vetë martu. Albios mbyll dhe pak dherën kur dalësh. Me Samedin. Ne si prindër, dhe jemi shumë korrekt edhe shumë të rrept. Djallin du të ashtetër. Djallin, unë du të atestoj shumë mirë parë se mu martu me ty. Dhe të mi bëhën shumë pytje si mamë që jam, se kam shumë rra gocën të qa familje dhe qoj. Në kuptëm. Ta është ti i pëm pytjet, edhe në i bëj pytjet. E onë e qa kërë? Kjo është vlo. Kjo vla i malë. I malë, kjo vlo i dytë. Ti nuk jetë akumë se ti e ke prezentu, Samedi dhe i gjesë në sëpër shoku jo. Edhe ti e ke prezentu, këmi da shtë qëni dhe ti me vesh rastësirë që goca bim në shurim e Samedi. Po unë e qa bëj? Edhe ti, e ju jo, po... Këtë dërani shkryna. Prit me prit, edhe ti do bësh rolin si ku Samedi nuk e di, po vetëm kër e takon në tavolin që e shëf që shoku jo. Ta do vinë mësit e neve. Po, jo s'këna me shumë qëtë me, asi, ka në orë mësit, a po të ashti me fëzjana, ta mojnë sërë dhe shumë. Jo, sërë zinë gjithë qysh. Kjene, rritë fërë, Ljush, ti i malë, loj malë, kjo është i dyti, kjo është motra e dytë, kjo është e vëgla. Unë e baba kje nana. E bladë të mi ju. Ka taj, dhe me thonë, Samedi është shokë mi këti me këto. Po, këshu pa i lëmë. Oke, Samedi është sa në... Edhe këshu është njofër me qupon tonë. Po, tashti, kë nërvëzuhet edhe se pranën kur që shesh. Po. Pse si ka kalzu Samedi, është një farloj të tratije. Oke. Pse si ka kalzu të pakten, ka përfitu për i këtina. Po, oke. Ti, se ma bacë në basi i shpis, ma i molli, thu, mësë në gëdlojem... Su, i njofë i miherë. Mësë në gëdlojem se i ka orë marë,
edhe ty t'ka fosë shëk, edhe mëtërn e ka pëlqy, pëlqimi nuk një kufi, abedin... Kështu gjëra është në gusullon, do me thëmë, nga ta djemë të vijgjil arrogant që... Do me thëmë, shkruje ti qa me full, shkruje ti qa me full, na dy ta në shumë. Unë e them direkt ashtu, ma, s'kam nevojë unë. E ku kjeti? Po nga 6 veta, nga 6 veta. Ti mami, po, ti shko me atë grupin. Jo, në nuk shkoj me grupin e. Hajde të rri me guqin tonë, mëse 6 veta e 12 veta më vla. Së rriju në matë grupin, pa rraje. Rriju në anë. Shkurta pa me grupin. Shkurta pa me grupin. Jo, shkurta pa me grupin. Kurzo. Se del. Hajde shkurta, hajde, e gëzo. A, se te kip, pak ma. Po, po. Vardem shkurtën me sa të shkurtën. Sa, ej, gjo, rojt kina me lukë. Po të bebën e baj. Rrej se s'ka bebën, po kina me caktu që është do të lujem. Që shkurtë? Hajde, hajde këti këtë. Dhe rrejt ashtë. Qiki. Hajde, ina jetë. Kjo është. Ej. Po në qëllë se në zgjela ne, ja? Pa, sha, avojt pas në harru krejt, pa t'kallë zhej drejt. Po, a vishë në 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 Unë e patëm këmë arru krejt pipe. Jo, jo, nuk dëmishim, jo, për zotin jojnë, jo. A di që që këna morë krejt, më shafut të... Direkt e më zërën në sekundë. Sa veta për nga që rasmi? E, duhet me për 7 tekstët, kush pali pare i 2, i 3. Jo, in. Tik, apë martu është... Po të dhash që partimin një? Me Samirin. Jo, ala se më veç edhe që a jem kam jetë me do skena dhe me maqit publiko. Po martu unë anë me Samirin. Ani e bëjmë qështu, më servis një mëndenina, bëhet mami, unë bëjmë gota, martojmë unë me Samedin. Qe, ubu, që ato adishtë të më tëmë, ubu. Na dy, unë jem boba, ti e nona. Ta është i ke kështu. Do martoni mua. E martoj na kri. Ta është i krija, dhe me thonë... Kjo nona? Po, kjo nona në boba. Ta është i Samedi e ka shëkt këto. Kjo lovi dytë, kjo lovi malë. Kjo është mjë maj vëgër. Sugarica. Që që marta një brekton së në ashtin me kejtë? Po pra kjo edhe unë themë, se kjo më... Jo, se ti ma si... Me gojës, anë e mi që shdoni, unë bëj gjitha rolet. A di qysh? Nga, që ashtu e puna. Kjo e lumë rolin e bebës e fmisje për një mirë, abetin? A di qysh këshëm thamë për këto? Osa me? A di që këto vajzat... Nese, nese, oke, hajtë. Jo, se zvonë, se zvonë, se dhe lëfëndim.